Arsyeja e largimit nga emisioni, flet Melisa. Djem të programit ishija si shok. Ish konkurentja emisionit, Melisa Leshin, është një nga vajzat më të komentuara së fundmi për lidhjen e mundshme me Andin dhe për projektet e saj ku shihet protagoniste në fushën e artit, por jo si balerin, por si këngëtare. Ajo ka treguar çdo gjë, duke nisur që nga skandali Anti-Tea e deri tek lidhja e saj me Andin. Në fjalën e saj, Melisa tregon se shkaku i largimit nga programi ka qenë mbi ngarkesa emocionale, ndërsa ri thekson edhe një herë se djemtë e programit ishte më shumë si shok. U largova sepse isha shumë rënd psikologjikisht, e kam shprehur edhe aty. Ndoshta jam tip i personit që pavarësisht se mund të duket nga reagimet që kam, që nuk mbaj dhe shpërthej, faktikisht unë mbaj shumë dhe erdhi ajo pikë që unë u zbraza dhe tha, shiko, sa të bëj dëm vetes, më shumë, po i iki më mirë, edhe nuk është se kisha ndonjë interes shumë të madh, sepse i kisha më shumë shoqëror me meshkujt aty brenda. Thash, le të qetësoj trurin dhe të largohem. Gjithashtu, Melisa është pyetur edhe për skandalin Tea Beart Andi, dhe në komentin e saj, ajo ka cituar se Andi dhe Tea nuk kanë pasur kur dashuri mes tyre. A ka gjë mes saj dhe Andit është pyetur ajo? Dhe Melisa ka thënë direkt jo. A gënjen Melisa? Nëse unë gënjej, janë rena të bardha, si të gjithë. Çfarë mendimi ke për emisionin? Një eksperiencë që e ka rritur Melisën akoma më shumë. A do të rikthehej? Po. Po në lidhjen Tea Beart, si e gjykon, është pyetur Melisa. Ndërkohë që ajo u shpreh, unë kam vetëm diçka për të thënë. Kushdo që ka dashuruar, arrin të kuptoj që dashuria të verbon dhe nuk pyet për asgjë. Pastaj, arsyet e tjera i din ata vetë, nuk e di pse kanë vepruar në atë mënyrë.